Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton, thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Djersini në mënyrë jo normale. Ka disa mënyra se si mund të shpëtoni nga kjo njollë. Kur jeni në palestër, është mëse normale që të djersisni dhe bluza juaj të bëhet me njolla të mëdha djersë. Por, kur kjo gjë ndodh në një ditë normale, kur askur nuk jeni duke nxituar, atëherë mund të keni diçka që nuk shkon me trupin tuaj. Djersa, në vetvete, nuk është asnjë gjë e keqe. Është një proces krejtësisht natyral që ndihmon në rregullimin e temperaturës bazë të trupit. Nëse jeni në jashtë në një ditë me diell, atëherë trupi juaj lëshon djersë. Ose kjo mund të ndodhë edhe nga stresi. Nervat gjithashtu mund të shkaktojnë prodhimin e djersës. Prandaj mund të ndodhë diçka e tillë përpara një interviste pune. Njerëz të ndryshëm djersisin në sasi të ndryshme në varësi të ADN-s së tyre. Genet tuaja përcaktojnë sa gjendra djersë ju keni. Shumica e njerëzve ka në midis 2 dhe 4 milion. Të keni më shumë gjendra djersë nuk do të thotë që do të djersisni në çdo moment. Ka njerëz me më pak gjendra djersë, të cilat mund të prodhojnë po aq lagështirë. Arsyet për këtë djersë dhe shenjat të tempruara mund të jenë mjekimi, disa ilaçe duke përfshirë dhe disa antibiotike, disa medikamente të presionit të gjakut, disa ilaçe psikiatrike mund të shkaktojnë këtë djersitje të madhe. Tiroide hiperaktive. Nëse kjo gjendre vogël në qafën tuaj e prodhon nivele të larta të tiroksinës të hormoneve, metabolizmi juaj fillon të prodhojë më shumë djersë. Një sëmundje kronike. Sëmundja e zemrës dhe e mushkërive dhe disa lloje të kanceri gjithashtu mund të jenë një shkak për këtë lloj të djersës. Doktori Elman vjen duke se nëse njëra prej këtyre kushteve po shkakton djersitje të tepruar, ka më shumë gjata të veprojnë simptomat të tjera të para. Ka disa mënyra për të evituar këtë problem. Ndrysho dietën tënde. Nëse hani shumë ushqime të skuqura apo me pjesë të djegura, duhet të ndaloni ato. Gjithashtu ushqime pikante me përmbajtje spacini, një përbërës që stimulon receptorë nervorë që mashtrojnë sistemin tuaj nervorë të menduarit dhe ju bëjnë të ndiheni të nxehtë. Përdorni antidjersën e duhur. Kërkoni për një përbërës alumin që zvogëlon lagështirën duke bllokuar kanalet tuaja të djersës. Nëse markat e ndryshme nuk ju mbajnë të thatë, dermatologu juaj mund të përshkruajë një formulë më të fortë me më shumë alumin. Mendoni për medikamentet kundër anthit. Nëse djersa juaj e tepërt shkakton nga nervozizmi, bllokuesit beta dhe medikamentet e tjera anti-ankth mund të ulin pulsin tuaj dhe t'ju ndihmojnë të qëndroni të qetë. Dhe kur jeni të relaksuar, ju keni më pak të ngjarë të ndiheni të mbingarkuar. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.